Ju nxjesin nga mrizi, ditë me bal, ditë me shi. Sot do t'ju tregoj një nga kopshtinjet tona të laknave. Gjithmonë mbjellim më shumë se në një vend për të pasur siguri prodhimit, se ka vite vite që një tokë preferohet më shumë se sa tjetra për nga bimët. Atje largen patat tona, që ju përshnesin. Ndërkohë këtu kemi kopshtin e parë është brokoli. Dhe gjithë pranë brokolit të dytë, sepse brokolin e parë e kemi prerë, tani fillon të shpërthen bën brokolin e dytë. Është shumë i mirë. Ndërkohë, këtu për te kemi romaneskon. Si që shikoni, kena fillu t'i presim. Është paka shumë një lakër që ka shien midis një lule lakër dhe brokolit. Dhe më të nuk është as jeshile dhe as e bardë, por si një gjurë i delbërt. Është shumë e bukur e për të pa. Dhe këtu kemi lakën e Bruxellit. Në këtë djenini.